E bija e piktorit Mustafa Arapi që humbi jetën nga COVID-19 e risjell babane në vëmendjen e publikut me një pikturë. Vepra për timat është prezantuar në edicionin e 6 të ekspozitës International Women's Day, çelur në galerinë Vilson Kilica në Fier. Holta Arapi tha se ky është një përkushtim i veçantë për babajnë dhe të gjithë artistët që ushruan nga COVID-19. Kjo ekspozitë u organizua për 8 marsin. Megjithatë, unë më tepër ja dedikova këtë babajtin. Por dhe shumë artistëve që në një farë mënyrë u larguan në një formë shumë të padrejtë ose krijimtaria e tyre u ndërpre shumë padrejtësisht, kishin akoma shumë për të thënë. 45 artiste nga Shqipëria dhe 9 vendet e tjera të botës u bashkuan në një ekspozitë me piktura, grafik, fotografi e peisazhe.